Po jo shifti nga një kohë. Po s'u shif mu. As vetë shif mua në bardh më. Okej. Tjetra. Gjithmonë mund të duke më gjatë ti. Ordën e momës to. Kthej të një. Po shif atje, o, s'ma shif për tonë. Po s'jeshe një usë dhe të Ok. A, më se s'jeshe një usë dhe të Për të da që Jesu me shkurë të pritë Po kje me shkurë të disku të martosh me për te Pritë Ok. Kërke më basë më shifë E se duke, më shani të bardhon E pa e një Më së më shqip, shqip e shqip për to Te A, dhe vish, të plasa va Tre, dy, një Të shqipërshim pak bashk, pak valë, bashk, pak valë Ok Pejtë Hahahaha E shumë sarë Së t'kesh një nusë dhe të e rrëma që këtë dalë si për me Ullu Pa 3, 2, 1 Që të finë dhe petja Nërë që të kovarë se kom fiksim të gjepët Petë, ta martem gjaketë Më të busqesh pak? Ja, ja, s'ka busqesh Da, ka rupi martohet, busqesh pak! A më sja, a më zhjetë në pritë që në këtë e badu kjo, që të të ndaj më bështë. A më pra që të bërë bëshurë. Të të dritë po, ka një dritë të. Njeh, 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 Për që ndro, reshë që Se buja Shqit me shqit për to Ok Bërë nga për që në qa Hyja është posht Ok Së kërceshin në mësë të në Lëllë, shute E së asun për kërce E më një Yeah.